bashkojë të gjithë intelektualët, shoqatat, partitë e reja, të vjetra, berishët, antiberishët, të gjithë mbajtën një qendrim. Po zoti Hoxha nuk e përmendi fare Ilir Metën tani. Po një sekond, vetëm një sekond. Ta mbaroj. Po, po, dakor, po. Zotin Hoxha të ndërpret, mos më ndërprej dhe mua se shkur do i di. Pra, mendoj që protesta pas arrestimit të Saljanit ishte më e motivuar dhe kishte më shumë faktor që e mbështesnin se sa protesta për Ilir Metën, jo pse ka mendoj unë kështu, por referuar të gjitha sondazheve, politikisht, Ilir Meta është politikani me mendimin më negativ të publikut. Pra, Ilir Meta si figurë nuk i bashkon faktorët opozitar për një kundërshtar të përbashkët që është Edi Rama, si që thuhet pse, sepse ka njerëz që janë dhe kundër Ramës dhe Metës, identifikojnë të dy njësoj. Se Meta ka 20 vjet, në këto 34 vjet ka qeverisë me socialistë. Ka njerëz që fare nuk e ndajnë, nuk shikojnë asnjë ndryshim, i shikojnë si një pikë ujë Ramën me Ilir Metën dhe nuk e shikojnë të arsyeshme të bashkohen, madje i duket një kaos pa kuptim. E dyta, a ngreth frymë kjo protestë? Një nga problemet që të mëdha që ka opozita e sot, pra Partia Demokratike, nuk është kreative dhe ndihet shumë e konsumuar në organizimin apo në ide të protesta. Blokimi i rrugëve i përket viteve 93, 94, 95, maksimumi 98, mbas 34 vjetësh prapë vazhdosh me blokim rrugësh, është njësoj si të blokosh aeroportin, spitalin, parukerit, shkollat, kupton se të blokosh kthesë në Kanzës, do të thotë që ai që ka avionin nesër në ora 7 nuk e kap dot se këta kanë bloku autostradë. E treta, a do ketë pjesëmarrje? Kjo nuk është mosbindje civile. Kjo faktikisht është mosbindje partijake. Pse? Mosbindja civile del përtej numrit të antarësisë të partisë. Partia Demokratike në gjithë protestat e dy viteve të fundit nuk ka arritur të mbledhë njerëz përtej strukturave partijake të saj apo të LSI-së. Dhe katërta, vazhdimësia. Po ta vësh re, këta kanë një grup njerëzish, të cilët i kanë protest lëvizëse. Të njëjtët persona janë para bashkisë, të njëjtët janë te rrugica Saliut, të njëjtët para parlamentit, të njëjtët do bllokojnë nesër këtë. Dhe unë ndjej keqardhje, pse? Do i humbin dhe këta, sepse këta vëlla i kanë familje, kanë punë, këta duhet pa tjetër të marrin pak oksigen dhe frymarje, nuk mund të rinë gjithë drekdart në protest për çdo arrestim që bëhet. Po unë tani të ngrej dhe një pyetje teorike. Po sigur PS-ja pas nesër të blokoj rrugët për arrestimin e martirit Qyrbja. Se kështu është kjo logjikë? Ja, ta japi këtë, ta japi zoti Hoxha përgjigjen e kësaj pyetje. Ja, pyetja ushtruat sikur protesta bëhet për Ilir Metën, më sa kuptova. Protesta bëhet sepse shqiptarët duhet protestojnë se janë bllokuar 3-4 orë, se në Tiranë jetojmë. Dhe për të shkuar tek Thesa Kasharit do një orë. Jo, kur bieshi do dhe 2. Dakor? Dhe protesta 2 orë, pavarësisht ato që mund të pengojnë nëse për shkuar rinas, duhet të kuptojnë sepse duhet ngrenë edhe për çmimin e karburantit, edhe për jetën ekonomike, për ato që thash. Dhe nuk po bëhet protesta këtu thjesht sepse u arrestoi dikush apo se ai që u arrestoi do bëj mbrojtjen e tij dhe nuk mund ta nxjesh me protestë tjetrën. Kjo nuk ka ndodhur kund që bën protestë dhe del tjetër nga burgu apo nga arrestimi apo e mbron. Un për çarku që përfaqësoj kam kontakte dhe të gjithë njerëzit janë të gatshëm që dhe do jenë nesër prezent për të protestuar. Dhe protesta siç është e protesta që ndoshta deri diku nuk u tha këtu që qytetar që shkum në Strasburg për të treguar Europës se këtu ka një diçka hatashme. Mos e shihni Edi Ramën 2 metra gjatë, si thoshte nuk kam 2 metra hajdut. Ka edhe 1.50 hajdut, ka edhe 2 metra hajdut. Dhe këto hajdut ai kemi në Shqipëri, si kanë sjellun. Pra ato duhet të kuptojnë që Shqipëria nuk është vend i bukur për të shijuar diellin dhe restorantet e bukura dhe për të marrë të parat me dieta që marrin. Por është për ta parë në thelb që në Shqipëri zoti Spaia jam plotësisht dakord për 4 pikë që u that. Në Shqipëri nuk ka zgjedhje në 2025-ën. E di që thotë mos ke zgjedhje të lira për një vend që do të hynë bashkimin evropian?
Kush është, kush i bën 10 lire? I bën opozita?